Dajmë. Atëherë, mirë dita gjithve, s'pari që du mjë falenderu krejtë për pjesëmarrjen në konferencen e parë të Këbëlitjanit, ku pikat të rëndit ditës dhe kemi shpallosjen e gjendjes të klubit, ambicjen, prezentimin e shtabit teknik, si dhe përfërcimeve që i kemi marrë këtë sezon. Pashtu, do i falenderojmë edhe sponsorat cilët nga kam gështet në këtë rukëtem tonë. Sigurisht edhe në fund disa risi cilat kanë të bëjmë me publikun. Atërë pa unë mërko, po fillojmë me gjendjen e Këbëlitjanit për shpër sezon. Qysh edhe shumica për juve dini, njemi konsilidu shumë vonë në aspektet organizative, si rezultati shumë vështërsive financiare cilat i kemi pas, po besoj jo vesh na po krejt klubet e Kosovës, fatkecisht. Mirë po prapë muna me cilësu si diçka shumë pozitive që një vullnet shumë i madhe krejt kryesis klubit të fillu prej Pajazitit, Valjonit, Seadit, Ilirionit, edhe meje kemi arrit që në momentet e fundit me konsolidu ekipin edhe me bo një ekip cili do tjetë idejnë për këtë sezon. Synimet e klubit jënë sigurisht që mbjetesa në Superligë, të marrë parasysh formatin e Superligës, i cili ndryshën nga Liga parë ku na kemi bërë gara në vitin e kaluar. Pashtu, para se me shku tutje tek përforcimet, kisha dasht një falenderim personal në emën të edhe të kryesis me bo Blerim Krasniqit, një trener i dëshmum në Kosovë, që ka pranu me qenë në rukëtim bashkë me neve për këtë sezon, dhe sigurisht ka kështë adhona dhe pak fjallën, me qenë se jemi të kjo pikë, për me mujë pak me nasë qarru ma shumë, saj për fjatë pjesës shtabit teknik dhe aspiratave të klubit për këtë sezon. Faleminderit shumë. Ju përshëndet gjithë. Faleminderit të njërë për komplimentet që jatë me shpallosët mirë, po une kom pranu sfinën të jemë treneri Liklani Këbëlitjanit, pikrish të ju faleminderu i juve, edhe gjithë stafet që i përmendë ma herët, kryesit, djemët cilët vitin e kaluar, gjithësisht sa ishtë pjesë e ligës parë të Kosovës, me bindët që jeni një grupë djemësha dhe një grupë të cilët ishtë sportista, basketbolista, të fitbolista, nga jo, që të tjerët cilët vërtet do një dëshëroni dhe keni vëllimin që në mundin e juja rëtët të siguroni në Superligës, kështu që edhe kjo ishte për mua një sfidë të cilën e pranova me vetë dëshirë dhe shpresoj me bindjen që edhe pse e cek edhe ti Marini që vërtet ka pasur shumë probleme organizative, jo vetëm në klubin tonë, në gjitha klubet kryesore bazuar në probleme financiare që po ballafaqohen në të gjitha klubet, mirë po me një vullnet dhe një iniciativë shumë të madhe të tëndën, të kështë të flërëm dhe gjithë dhe mos të cekin një nga ne, arritëm që se ma shtu prapë në momentin e fundit të organizohemi. Unë e që ka muj në këtë moment me premtu dhe dhe të rri pra nësaj, nuk dhe kusej asë atome në fundit tëmë me përgjadit ekipjen, me u konsolidu. Në levizje si për, unë jam i bindën që kena më përmisu, kjo nëjëre duhet të jemi të vedishëm, dhe kjo është sëpër, duhet me pasë dërim. Në vynë një kohë, unë e pakës, e këmë cilë dhe ma herët, pakës janë gjithë i një vonë, po unë e thamë që sikur të këshëm fillu, pa ju për këtë kaluar,
një muaj apo më herët, situata kishme qenë ndryshe. Mirë, por pambasë për kësaj, unë jam edhe kështu person sfidues, e du sfidën, i du provokacionin. Kështu që kjo është që më veçon edhe më karakterizuar me të. Tash, prapë them, ajo që am kashtin me qenë pjesë e Kërbë Ljubljanës, ka qenë edhe simpatizuar të vërtetë që kanë qenë ato lojrat përfundimtare të play-offit. Dhe në fund, them që me një pun të përbashkët të gjithëve, unë është presoj, po do të me qenë objektiv si një mjënë edhe është super sukses, në nëse më rrimë për shkak se janë ato dhe komponenta cilat janë para kushte, nëse sigurojmë Superligën. Me gjitha të tërë, do të me qenë edhe natë kujdeshëm, edhe ekipe tjera duhet kanë lëvizë, kanë morë litarë, për cilët nuk lejmë një formata, edhe na rritëm t'i morën gjithësisht tri përforcime amerikane, pas ta edhe Mustafin. Mustafin të ndekjë. Po e që kemë fond atje, një dialogë shumë perspektivit, cilë unë edhe kështu e këm shëndjestru edhe ma herët, që është një dialogë cilë nëse vazhdojmë me përnu edhe e këm brejt që është i vëmet që materet me kalimin e kohës dhe të apojnë një grupë për cilë shkresoj që nuk do të koritëm. Kështu që i mbetët kohës, do të që qojmë. Falemderit shumë, Lerim. Atëre pikën cilën të du më ndalë është sigurisht mbështetësit të klubit pa cilët na nuk ishe mujtë me qenë realisht të ku jena. Dhe pa në mrapa që kemi vendosë, aty janë gjithë sponsorët, gjithë mbështetësit cilët na kanë ndihmu, na kanë besu këtë projekt tonin. Edhe këtë rukëtim tonin kanë qenë bashkë me neve për këtë kampionat 2018-2019. Kështu që mos me i përmend krejt me emra, kisha dashur një përshëndetje kështu publike gjithve dhe me vazhdu edhe tjertë me marë shembol prej këtëne bizneseve, prej këtëne sportdashve që ndështa edhe atë e sakrifikojnë edhe pjesën bugjetore të vete për me pa një klub të përparu, për me pa të rritë të marrë me sport, se pek e fundit sporti është ajo cila ishtë dashtë me qenë objektiv i së cilës shtetë, në tonë në linija më marrë sa ma shumë sport dhe realisht me qenë shëndeshme. Në pikën tjetër, po vazhdoj me pjesën e përforcimeve cilat ti kemi marrë për këtë sezon. Ashtë të gjyshe ceka kemi qenë vonë, dhe me tonë në krejt aspektet, po fatmirësisht edhe fati në ka ecën këtë drejtim, edhe kemi arritë mi shën një ustru disa pozitat cilat në kena pasë kena pas probleme në tonë gjatë sezonave të kalume, ku që besaj që krejt ekipet në Kosovë kanë ato probleme në tonë pozita 3-4-5, në tonë pozita ku gjatësia kërkohet, ku kërkohet me qenë lojtari më korpulent, në ato kërcimet në nënkësh, kështu që ato pozita dhe kemi mbullu me lejtarët afermej është Kevini, i cili lu në pozitën 4-5, pastaj është Mauris, i cili lu në pozitën 3-4, edhe në fund e kena Stacin, i cili lu në pozitën bashkëto 4-5. Për te i Stacit është Musabi Mala, i cili lu në pozitën 1-2, ku të jetë edhe i dinamik krejt ekipës. Ato që ka harrova me cikë në fillim është që u dashtë këllë me potencu, se shkakoj edhe i tyre, dhe më tonë a jemi këtu ku jemi në Superligë, më tonë krejt lojtarë të cilët kanë do në kontribut të jashtë zakonshëm vitën e kalunë, dhe më tonë në ligën e parë, ata vazhdojnë me qenë gjithë pjesë e jonja, kemi po marrë veqë me të se cilin, përveç njërët i cili ka shku në këtë yllë, tjertë të jenë krejt këtu, edhe me këtu përforcime, besoj që kena me pas një ekipë e cila është të tjetë e dejnë për synimin tonë në Superligë këtë sezon. Po, unë jam, edhe unë jam njëri sfidus, po jam edhe
njerëz që dëshiron befasit, kështu që nëse në çfarë do mundësi na japët për më shku tutje, atëre sigurisht që do e kapim. Kjo ishte sa i përket përmbledhjes pikave të cilat na dëshiron me potencu. Pjesa tjetër ka të bëjë më shumë me pjesën e fansave, ku për këtë sezon, dhe më tonë kemi bo disa aktivitete cilat kanë me vazhdu me qenë dhe më tonë me neve gjatë kësoj sezonës, jënë dresat që cilat do t'jenë shqitje për gjithë ata që të shirojnë me i pas, gjithë simpatizust. Nuk është kjo një shqitje me cilën në mendojmë me përfitu, është tjesht një kontribut për klubin i cili do t'jetë shumë e mirë se ardhën këtë fazë që me dërtet është e vështirë në aspektin financiar. Dresat kanë me qenë shqitje prej 25 euro, për se cilën krejt ata që dojnë me i pas për onë tyne, edhe numrin munden me përësit, po do i kemi edhe krejt detajet me tonë pasët Facebook-ut tonë. Po ashtu një tjetër detaj është edhe kartela cilën e kemi bo për këtë sezon, e cila do jetë kartelet që ja garantën ulësën në palestrë kur ne luajmë si vendas. Edhe kjo i kemi ndonë tri grupe këto kartela, dhe do në premium, gold edhe silver. Premiumi dhe tjetë shqitje 30 euro, është kartel vjetore, dhe më konë gjdo ndeshje do i garantoj ulësën ati që posedon. Goldi do jetë 25 euro edhe silver do jetë 20 euro. Edhe kjo është tjesht një kontribut i krejt atyne që dojnë me qenë pjesë e klubit edhe tjesht me ndimu klubin në këtë aspekt financiar. Kështu që këto jënë risit paka shumë, po ato që se ceka që harova me cek ma heret, ende jemi të hapëm për qëfar do ndime cilët që bizneset apo persona fizik apo kush dhe qoftë ndin vetën që mund me ndimu klubin në aspektet financiare aty ku jemi edhe me tonë më të mangët. Kështu që kjo është edhe një rëmbullaksim i krejt asaj që deshte me prezentu ta që kena pikën e fundit ku do i lëm juve për me bo pytje ose për trenerin, ose për përforcimet, ose për këndo qoftë. Falenderoj. Po sigurisht në kam një pytje për trenerin. Elaboroj këtë situatën që është fillu me Vonez, për proceduras të mbritjeve, transferet me Vonez. A ki diçka realisht konkrete që ti me i përdu ti grave? Se sigurisht do t'jenë mos shumë madhe të praneshëm në Better Life. Po ta që të me tigrave, ju premtoj që nga këna mirë vitë në rolin e tigrave, brana në fushë, këna më mundu maksimalisht me edhe në matë mirëm, e shpesoj që rezultatet vërtet prapë, do shtë atë të vodë bakë kësë dhe maraton, po e vrenga ime është e vetë një që këmi këllu të vodë. Që që jetë me gynë në sport është ajë rukëtimi, cilën të nuk mundesh e 4 rukëtime në vetë cilë të dëshiron me emri, formën e dëshiron me mirë, po është një farë rukëtimi procesi cilë nuk mundesh mirë, po unë e prapë shpresoj dhe ju përmëtoj të tigrave gjithë, që Libjani ku me qenë vërtet, po është një parakusht që njerë duhet paru me cekë, duhet me bërë të pamundurën që lojrat për lujtë Libja. Se përmëryshë nëse ne i lujmë lojrat të dykot jashtë, atëherë është një vërtet, një rame shumë e madhe e ekipit, e grupit, e gjithve se e simpatizurëve të tigrave cilët kanë më i përgjusmu, po kanë më në rejtyre këve që jetë shumë i vogër me nga përësiv, me nga përkra, me nga ndimu. Kështë që ne din që së është e rase që lojnë basketbol lojtari i gjasht, është publikun, këtë ras tigrat, mësë flasë asë për sportet tjera, që në futbol së është fjallë në atër zhargonit, sportive, futbolistike, sportet tjera, mirë po, ku po du me dërë në atë pyqen e juve ma konkretisht një përgjith, njeve dhe të jopë maksimumin, e këmë rejtë të djemë që kanë bumletin, unë e tash pakës, ka një herë edhe
disi po mbutëm, se po mduket që e tijun e vetë, kam shumë eksperiencë e di që dhe më thëmë me njësë malvojnë. Dikë, po pambas të shpjasoj, kërë nuk kom zbra, pas të djemë, që që nga kina me dhonë më të mirën, jam shumë optimist, që lojra kina me tregu fantastike të mirën, nuk kina më korinte, ajo shumë në rëndësishtë që ti mbetet, që qojnë të armë, pa pasoj. Se i gnoqë me refonat që të ka ofru klubin? Po që qënë, jaj, Fiorenti, Presidente, përmendi që vërtet i me ardhë, ne me një mbuti kemi jemi vonë në gjithë aspekt. Mirë, po jam shumë i knashëm, se pesë cilit unë e vrej që është dëshira vëndet i me ndimu. Ajo shumë pozitive, cila fund kom në kërëzum me sukses, jam i bindëm. Mirë, po do të me pas në rrëndë normal, do të me pritë ato nuk. Unë e si trener dhe këta zyrtarë nuk e kema, shkupin ma gjithë, dëshirat janë normal gjithë prezente, që e pozitive, e mundësit për momentin janë me e sigurur e kështë janë e kështë të një. Kjo kështë me shenë i sukses për një shumë, e ma ndëj, që që e të tabla, se si dhe tjetë. Koa e shkurë të stërvijjeve, atë ka bo me kuptu të këta djanë tri që kanë diçka potencial, që mujnë këta mi bo bol, shambull, sot do këtës, një Sigall Prishtine që është ekstra me përforcionit. Ja, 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 Sigall Prishtina, bile si vjetë është krejt një nivel tjetër. Sigall Prishtina, si vjetë, unë e shkyra lojnë shumë gose, së kisha mundësi isha në Stërvitis, ku mund me këshyru lajmë, është një nivel për tjetë vrasës. Ka bo shumë përforcime, ka fillu shumë herë herë të punën, ka rotacion të lëritore tjerë zakonëshëm, ka morë një trener shumë ambicios, tri, i cili dhe cili e njekë punën, përgonë disa veprime, ja, i ka të mundur ato se ka mundësi të bëja të rotacionin që është shumë i rëndësishëm në lojë basketbolin, dhe pra po them, me Prishtinë në është dhe me qenë korekt, veç me mujtë me pas një prezentim mirë. Por unë se besoj që Prishtinë ako me gëharu me këta lojtarë e Europë kapë edhe Ligë Champion League në Ligën e Kosovës, se s'ka kuptim të këtë fundit, edhe dhe të besin real. Po pambarësisht ato janë probleme të Prishtinës, neve në kësë situata po mendoj probleme. Nuk janë, po janë qasit e Prishtinës, së mund t'i qujnë probleme, por na duhet t'i qasemi për neve, është ndërë me lujtë me një. Edhe për se cilë lujtuar që e cekjet i pak ma herët që jam tri, është një eksperiencë, e rje një eksperiencë, e mirë me po edhe na ku jemi për momentin edhe. Nëse me ndu në atë pytjen e parë, për të qa është sot ka për me thonje kjo puna e për lojtarë të ri, shumë. Këta përfitojnë shumë për të të cili. Edhe këta legjelar që në ka nërë dhe Amerikanë, po ashtë dhe lojtarë të vendurë. Është një rast ideal që me po edhe ata vetë ku gjithë në momentën, dhe normal që i do të punë, pa punë, s'ka ku gjithë. Kështu që, do të me qenë, dhe gjamë, këto në sport, prapë për sërës, është taj step by step, hapa sape. Te e dëshiron, po, mirë, nëse punohet, mirë, punohet, atëherë ka më shpërbly puna edhe suksese për ma. Unë jam i bindu, në kam eksperiencë në atë aspekt, kështë që veç do të me pasë durem, do të me më sfidu, më së më tërzu, jo është. Po, sigurisht në kam dhe një pytje të fundit për ty me që je zanë atë linë, më që në kësaj punë edhe trener shumë profesionist. Me që ta përfërcime, Lipjone ka me luftu për 500 e para, 500 e dytë. Tabelë, sigurisht i ka mërë. Ashtë pak herë, se nga nuk kemi informatë. Po sigurisht e ti, ndoshta ka rrallë edhe mi përcjellë edhe ekipe tjera, përfërcime dhe ekipeve tjera. Po, në gjëmë, gjithë... Ta shku që ndrojnë tjera të kundrejt KB Lipjonit. Kretë përfërcime si vjetë kanë shku, thema shtë, përveç shpyllit të cilja ka rrindur një lojë misore me Tiranën, asë një ekip tjetër së në pasë mësi me ta, që së në pasë mësi me na pa një. Unë e s'ku mëri një për lejtarët e mi, për fërsimet e mi. Unë e ku pas dëshirë, kishë me qenë fantazi që këta me pasarë, jo një ja, për një 2-3 ja ma herët, e me bona një ndeshë misore, që këta mu kështu me një nivel të tyre, që me mujtë me do një vlerësim. Kështu që nuk është korekte me do një vlerësim në superlativa, po diçka në nëshmuse, është jemë në situatë tjilë që nuk me do një përgjitit saktë kështu. Qëre, une, pra po dhe mune, e du svidën, e du mu mas dy gjirove, une, gjire e tre su vidën, e mene ere e kuptoj situatën një kyshas. Edhe më ndrej mirë, po dhe në fillim, edhe unë jam në stafë si gjithë, kështu që s'kam informata, vetëm me emra. Une po, ajo po i lumëtoj të alitartë të mi,
cilët pozicionet, dhe përse për momentin jam mirë me ta, jam me, po më duket që mund me kërë të tyra, jam basketbolista shumë shkollum, cilët vinë për kolegjeve prestigjioze dhe mund jam i shfizu maksimalisht mirë. Qyshtojnë, ditë parë, mirë, duke dalë më shpërse që me qenë edhe matë mirë, se këta ndrojnë të pak mjërën, pak edhe djetesis, edhe mjërës lojes, ndrojnë kjo mjëra, loja evropiane, loja në kolegje amerikane, mirë po, unë aplikoj edhe e dëshiroj lojen e tyre dhe këmë thonë nësë këmë ndru mjërën lojes lujt, për kundra të, po këmë nga me njësu që ju me qenë të shumë komod edhe përtet me lujt, se të kamo me lujt. Unë me shumë krashësi kësha do shme avo edhe këtyve përcimeve, në pytje, sigurisht një njënit për cili do po për tyne. Po filloj me Kevinin. Okej, me Kevinin. Kevinin du me shumë avo një pytje që sigurisht i pleran më në shumë avo këthy, që shë kam frinë të që të dorë dorë dhe në ti edhe që ka do me dhonë këj për këtë Bolivion. Okej, so the question for you is, how is your first impression in Libya, in Kosovo, and what do you have to give for Libya this season? Oh, my first impression is I really like it. It's definitely a different change for me, being from Chicago in the U.S. But everybody here seems to be very welcoming. Food is great, people are great. I love everything about the city so far. And to Libya, the team, I'm giving them all. That's what I came here to do, and that's the job I'm taking on. Atare Kevini që ka po të të është, do me thonë, Lipjani ka vritë shumë mirë, jënë shumë të ngërot, mikëfrica, ajo që ka vrejtë, sigurisht është një ndryshemi madhë për to me vartë për Qikagos në Evropë, në Lipjani. Edhe ajo që ka po vrëmëton kjo është që ka me dojnë gjithë shka për këtë klub, edhe për këtë qytet, andaj dhe gjithë duke me fritë dhe me po ato. Thank you. Okay. Vazhdojna me Maurice. Maurice, du me avoni pyhi që ka posë këna shësin spoku me ljume to, si ta ketë për balë në i lejtor profesionist që dikush rishikuzë ose ledzuzëve, portolleve të ndryshme, ka nënë si me njo, ose në i trener që ka pojnu, ose di shkandoj i tim, në i profesionist, basketbolist profesionist ose trener profesionist, që kjo ka punu me to, se ka pos ndërin me pos përbohë. Okay. So his question is that, did you have any chance to work or to play with any famous player in US or coach that anybody here can know?